I bëj foton me Alesin, do shpërndahet nesër në përjetë. Në fund e ke foton me Kosta. Kemi jetë për të futbolli. Patjetër. Ja. E themi ne. Shojmë pak të foton mbrapa, Anush. Ëh? Kjo është po. Kjo është. Sa të kujton këtë? Zotëri, hajde këtu ti më. Tani e pash. Ora ti je se vetë çka nitë me këtë. Na tregoj çka nisi, çka histori serioze kjo. Jemi duke u njoftë, jemi duke u njoftë. Ama le tani ti duke u njoftë, ja, si po çep. Ajo si po çep ajo ty, nuk ke për të kap gocë kjo. Aty po shikoj unë. Po shikoj tek nga peçë. Na tregoj çka për të lidhje. Jo, jemi njoftë në program, për puthën, njoftë ajo në poecën, tashi ajo është në Amerikë dhe unë jam në Itali. Kush do qëndroj më shumë në avion nga të dy? Nga fundi mujt ka mundësi, ose nga fillimi i qeshorit ka mundësi të shkoj të takoj unë. Simi, nga një shikë e dhjeta, sa dashuri shef të qift? Ja ku e ke? Si ekspertet që është tjene dashurisë. Po, ngellet për të parë, Manush, se unë jam gjithmonë skeptike. Tani, ku shef qift? Tu apo ke Luizi me Kjara? Ku shef qift ti me dashurin tënë? Po, me që jemi post Big Brother i besoj Luizi Kjara. Ndërsa, kjo histori do kohën e saj. Dhe ke take your time, thënë ka. Ka shka fitu anglishtën dhe unë si maestra. Atere, kemi ko për të marrë dhe qik me... Jo, në fakt do t'a pyesja se është i apasionuar pas futbolit, po ku ka luajtur më shumë, në fusha apo në përpusen me vajzat? Kësët në ndaj? Ja, jam rrit duke luajt futbol. Nuk arrim gjithë në nivellet profesioniste, po kam arrit pakte me prekë dhe fushën e kumëtares me U19-en, ku kam lozë edhe me shumë lojtarë që janë tashi kanë bërë pjesë kombëtarës për shumë vite, Sadiku, Bala, Dosti, ishin me Roshi, ishin lojtarë që kemi qenë gërmullum gjithë bashkë, po aty në përputhje nuk kam luajtur me asnjë vajzë, them vërtetën, dhe është pjesë e jetës time, ka qenë një eksperiencë shumë e fortë, shumë e bukur. Falenderoj gjithë Top Channel që më ka dhënë mundësinë për më bërë këtë eksperiencë, po futbolli është një diçka shumë e bukur, shumë e madhe, edhe dashuria edhe ashtu. Kështu që do merrni gjëra të tjera. Rimi çik, pjesën tjetër kur shkojmë çik e çepit do t'rregoj çik për Xhanetin dhe për këto.